Një shkrimtar që sfidoi kohën në regjimin dhe censurën, një autor veprat e të cilit për dekada mbetën larg lexuesit shqiptar. Në 100 vjetorin e lindjes së Kasem Trebeshinës, studiues, shkrimtar e dashamirës të letërsisë u mblodhën në bibliotekën kombëtare për të rikthyer në vëmendje jetën dhe krijimtarinë e një prej emrave më të veçantë të letërsisë shqipe. Ai u kundërvua sistemit politik, u kundërvua sistemit të realizmit socialist. Këto ishin dy arsye të mjaftueshme për ta lënë jashtë vëmendjes, por kë nuk thotë që ai nuk meriton të lexohet, të shqyrtohet, të analizohet në të gjithë treguesit të cilët kanë të bëjnë patosha me atë vlerë estetike që ka ndërtuar në veprën e tij Trebeshina. I njohur për talentin, por edhe për përplasjet me regjimin komunist, Kasem Trebeshina la pas një krijimtari të gjerë, një pjesë të së cilës u botua vetëm pas viteve 90, ndërsa sot duket se është sërish i lënë në hije. Është shkrimtar me emër të madh, por njohja nuk përputhet, për arsye se nuk është botuar i plot, për arsye se pjesa e botuar nuk është lexuar, nuk është konsideruar ende. Duhet kujdesemi për ta botuar, sepse është i pabotuar, të nxisin që të futet në programet e shkollës. Të nxisin faktor që është një nga shkrimtarët që i dim emrin, por duhet i lexojmë veprën. Për shkrimtarët Trebeshina nuk është vetëm një autor i rëndësishëm, por edhe një dëshmi e rezistencës së letërsisë ndaj censurës. Gradualisht me zhvillimet konceptuale dhe të konceptit të disidencës, ne menduam që ky është një shkrimtar disident. Pra pas ka qenë i përfshirë në një idealitet për cilin edhe u fol këtu, dhe që pastaj i ka dalë kundra këtij idealiteti i cili unë në përkëm, me struktura, me presione, me sarje të aspektit linguistik që është shenja e parë e ndryshimit të një sistemi, etj. Për cilat ky autor kundërveproi, luftoi. Një shekull pas lindjes së Kasem Trebeshinës, debati mbi figurën e tij mbetet i hapur. Por për te polemikave, emri i tij vazhdon të zërë një vend të rëndësishëm në historinë e letërsisë shqipe.